Ajo është ura më e famshme e Republikës e Kosovës. Kushtë da që vizitan Mitrovicën, sikur me program fotografohet e ura i ibrit. Kështu bëri dhe raportusja për Kosovë në Parlamentin Evropian Viola von Kramon. Por kjo refuzaj të përgjigjit se kur mund të hapet në plot një ura rinovuar me parate bashkimit Evropian para tsa so viteve. Me gjithat, politikanje Gjermane kishtë e qfarë për të thëmë për politikanët kosovar që hezitojnë apo kanë dekeruar se nuk janë të mirë sa ardhur për vizit në veri. Ata duhet të bëjnë një ofertë. Ata flasin sërbisht dhe edhin që disa njerës nga lidershipi janë nga Mitrovica. Prandaj mendoj që është shumë e lejtë që të zgjate dora e bashkëpunimit për njerëzit në këtë piesë. Para prakish von Kramon për gati dy orë me dyër or të mbyllura, bisedaj në shtëpine Evropës me përfasuës të shëqëri civile nga komuniteti sërbë. Well, I mean Vizita në këtë rajon është e rëndësishme, kjo është piesë e Kosovës dhe piesë integrale e qytetareve të saj. Duhet i kemi në konsiderat të drejtat e minoritetit sërbë. Pas dite, eurodeputetja u këthuje në Prishtin dhe në konferencë për media dha konkluzat e vizitës së parë disa dytore që është e para zyrtare që kuru bërë raportuese për Kosovë në PE. Ajo për sëri kritikoj vendet antare të bashkimit të Europian për shështje në mos liberalizimit të vizave për Kosovarët, sidomos Fransën dhe presidentin e saj, Emmanuel Macron. Si mund të bindim qeverin e rejtë të Kosovës që të bëj kompromise, kur në fund të fundit ne nuk kryem punë? Kjo është shumë kritike dhe e kam akuzuar ashë për Makronin i cili nuk po e shë fotografin më të gjërë. Për dialogun Kosovë-Sërbia, rëdëpotetja thotë që është filimi e tapës me kryoj negociator Albin Kurti Aleksandar Vucic. Si pas saj pritët që në këtë fasë të ketë kërkesa maksimaliste e ide të reja, por ujdite arritura duhet të zbatohen por ajo është skeptike se kur mund të jetësot në nëshkrimi zotimeve Kosovaro-Serbe të bëra me 4 shtator 2020 në Washington me ndërmecim të presidentit Donald Trump. Me presidentin Joe Biden, ajo mendon se gjera do të jenë ndryshe. So sure the Nuk jam aqësigur të që vetë administrata në ShBA do të insistoj në implementimin e marveshjes e Washingtonit, ka që mund të thëmë. Letë presim e letë shohim. Viola von Kramon ka treguar edhe për takimin që e kishte me presidentën Vjosa Osmani. Si pasaj, Osmani ka bërë disa kërkesa me antët të cilave misioni e Oleks mund të ofrajnë bështetje për disa preqështjeve ligjore këtu në Kosovë.